Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Si të zhdukim rrudhat, njollat dhe aknet për një ditë, kjo metodë do ju lërë pa fjalë. Një nga gjërat që shumica e njerëzve harrojnë të përfshin në rutinën e tyre, është kujdesi për lëkurën. Nga dielli dhe vapa përvëluese kalojmë në të nxehtë dhe të gjitha këto ndryshime kanë ndikimin e tyre tek shëndeti i lëkurës. Si çdo organ në trupin tuaj, edhe lëkura kërkon ushqyesit e saj të nevojshëm në mënyrë që të kryejë siç duhet funksionin e saj, duke nisur nga akne dhe deri tek problemet më serioze si ekzema, psoriaza, e kanë fillimin tek kujdesi ndaj lëkurës. Një nga ushqyesit më të mirë dhe natyral për lëkurën gjendet në frigoriferin tuaj. E bardha e vezës përmban 4 gram proteina dhe plot vitamina dhe minerale si për shembull kalciumi, magnezi dhe folate. Të gjitha këto ushqyes pasurojnë me vlera çdo tip lëkure, nga trajtimi i rrudhave dhe deri tek poret e zmadhuara e bardha e vezës është zgjidhja perfekte. Ja maskat e ndryshme për çdo problem që ju mund të keni. Për lëkurë të yndyrshme, një e bardhë veze, gjysmë limon i shtrydhur, një lukë çaj me mjalt. Përzieni të gjithë përbërësit në një tas dhe lyeni fytyrën tuaj. Lëreni maskën të thahet në lëkurë për 15 deri në 20 minuta dhe më pas lajeni ato me ujë të vakët. Lëngu i limonit do të balancojë prodhimin e yndyrës dhe ndërsa aftësitë antibakteriale të mjaltit që të stojnë aknet. Gjithashtu ka një trajtim pastrues. Ju duhet një e bardhë veze, një lukë gjelle me sheqer, dy lukë çaj me nisështë. Bashkojni përbërësit dhe lyeni fytyrën tuaj. Lëreni maskën 15 deri në 20 minuta sa ajo të thahet plotësisht. Më pas, hiqeni nga dalë me duar, shpëlajni fytyrën me ujë të vakët. E bardha e vezës do të tërheqë lëkurën duke i dhënë asaj një pamje më të re. Sheqeri, nga ana tjetër, do të pastroj poren nga papastërtitë mbledhura gjatë ditës. Pasti ju të hiqni maskën, lyeni fytyrën tuaj me aloe vera. Trajtim që të stues, një e bardhë veze, një lukë çaj me gjel aloe vera, një lukë çaj kamomili. Bashkojni që të gjithë përbërësit dhe lyeni fytyrën me masën e formuar. Lëreni të thahet plotësisht për 20 minuta dhe më pas shpëlajeni me ujë të ftohtë. Gjeli i aloe verës dhe çaji i kamomilit do të qetësojë inflamacionet dhe skuqen e lëkurës. Gjithmonë më shumë po ndërgjegjsohemi për përkujdesin ndaj lëkurës dhe tashmë e dim rëndësinë që kanë maskat për një lëkurë të pastër dhe të shëndetshme. Maska largon qelizat e vdekura të lëkurës dhe bën një pastrim më të thellë të saj. Në treg mund të ekzistojnë lloje të ndryshme maskash, por asnjëherë nuk jemi të sigurt për përbërësit e tyre. Prandaj, ku ka më mirë se sa ta përgatisësh vetë atë, përveç se ju do të jeni më të sigurt. Gjithashtu, do të jetë edhe kostoja më minimale dhe përbërësit tuaj gjenden sigurisht në guzhinë. Ne këtu do t'ju sillim disa lloje maskash dhe atë të cilën i përshtatet më shumë lëkurës tuaj ju do t'a zgjidhni. Maska me tërshër. Ju duhen një e dyta filxhan tërshër dhe ujë. Vendoseni tërshërën në blender derisa të bëhet e imët. Shtoni ujë derisa përbërja të bëhet në formë paste dhe masazhoni butësisht fytyrën dhe qafën. Maskë me sodë buke. Ju duhen një lukë gjelle sodë buke. Kjo është një maskë e thjeshtë për të bërë. Merrni një sasi të vogël
nga pastruesi i fytyrës dhe shtoni sodën e bukës. Kështu ju keni krijuar një produkt i cili do të shërbej edhe si pastrues. Maska me mjaltë dhe sheqer. Ju duhen një lugë gjelle sheqeri me mjaltë dhe gjithashtu masazhoni fytyrën butësisht me lëvizje rrethore në mënyrë që të mos dëmtoni lëkurën tuaj. Shpëlajni fytyrën me ujë të ngrohtë. Maska me kafe dhe vaj. Ju duhen një lugë gjelle lumë kafeje, një lugë gjelle vaj. Mund ta zgjidhni vajin sipas preferencës. Mos e hidhni poshtë lumin e kafes, pasi mundet që të përdorni për të bërë një maskë thjesht duke i shtuar pak vaj. Mund ta zgjidhni vajin e preferencës. Maskë me oriz, kafe dhe të bardhë veze. Ju duhen 2 lugë gjelle oriz kafe dhe 1 e bardhë veze. Bluaj një orizin derisa të bëhet i imët dhe i shtoni të bardhën e vezës për të formuar një pastë. Masazhojini me lëvizje rrethore dhe më pas shpëlajini me ujë të ngrohtë. Maska natyrale me mjaltë dhe vezë kundër njollave në fytyrë. Maska e fytyrës me mjaltë dhe të verdhë vezë është mjaft dobiprurëse për rigjenerimin e lëkurës dhe vitalizimin e saj, veçanërisht kundër plasaritjeve të lëkurës dhe përheqjen e luspave, kur lëkura bëhet si luspa peshku të imta dhe me një ngjyrë të bardhë. Mjalti është një përbërës kryesor në industrinë e kozmetikës. Ai gjithashtu zbutë lëkurën dhe e shëron atë nga plasaritjet e saj kryesisht në duar dhe fytyrë. Gjithashtu, mjalti e furnizon lëkurën me vitamina dhe minerale si vitamina A, vitamina B1, B2, B5, vitamina C, niacin, hekur, kalcium, bakër, kalium e të tjerë. Po kështu, këto vlera të mëdha terapeutike ka edhe veza. E verdha e vezës është e pasur me vitamina si vitamina A, vitamina B1, vitamina B2, D, niacin, kalcium, bakër, hekur, fosfor, kalium, sulfur e të tjerë. Niacina, e cila gjendet në mjaltë dhe në të verdhën e vezës, pengon dhe lufton plasaritjet e lëkurës, e cila është ekspozuar nga dëmtimet e dielli dhe të ftohtët kryesisht në duar, këmbë, qafë dhe fytyrë. Përgatitja, në një filxhan hidhni një të verdhë veze dhe i shtoni 3 lugë mjaltë, i trazoni mirë derisa të krijohet një masë homogjene. Përdorimi, përdoreni maskën në të gjithë fytyrën dhe lëreni të veprojë për 15 deri në 20 minuta, më pas lani fytyrën me ujë të ngrohtë dhe të bollshëm me sapun. Kjo maskë rekomandohet të bëhet çdo ditë derisa lëkura të shërohet dhe të rigjenerohet. Maska me sod buke për heqjen e puqrave. Kjo është një maskë e cila nuk duhet abuzuar shpesh, pasi ajo than shumë lëkurën dhe pas çdo aplikimi këshillohet të aplikohet një krem hidratues. Gjithashtu, në një enë hidhni 3 lugë sod buke dhe pak ujë, derisa të formohet një lloj kremi që mund të aplikoni në fytyrë. Lëreni të veproj për rreth 20 minuta dhe më pas e shplani me ujë të ftohtë. Mos harroni që të aplikoni një krem hidratues më pas. Gjithashtu duhet të dini se para se të aplikoni këto maska duhet të siguroni që asnjë prej këtyre përbërësve nuk ju shkakton alergji. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.